corso Valentina. Vazhdon një duar trokitjet. Që po thonim, pra, miqtë mi, pritani, se duhet të kompletojmë lukun ton, sepse, se jo. Miq, sot është një puntat speciale, kemi thonë dhe sërthonë, dhe pse jo, mos ta themi dhe në vazhdim, sepse çdo puntat ka ndryshim edhe është më e bukur, se puntata ka luar dhe normalisht e radhës duhet edhe më e bukur. Kështu është filozofia e why not. Kemi lënë brapa shumë Valentinin, kemi lënë brapa Ardian Bujupin, kemi patur shumë feedback për Ardianin, faleminderit shumë Ardian që ishe pjesë Why Not, faleminderit vajzat, ajo gota këto, super, super episod, kemi patur shumë feedback, mua më kanë shkruar jashtë masë shumë. Dhe, mendoj, edhe me këtë puntatën që do kemi sot, do në shkruar jashtë masë shumë. Por, normalisht ju e dini, ajde të zefemi pak tani me lojën me publikon, të shkrojmë që kordat vokale, me zi pres tani të bëj 1-2-3 esin që e kam problem, po marri lache për 1-2-3 es që ullë rasa ishë shumë, s'ki një mërak, do qetsojmë një dit, ose jo. Po pse jo? Hajde një goca, hajde një kush janë gocate që do lozin, loja me publikun, hajë nona. Qikjo, këtë vas i kisha vetëm goca, po paska pas një goci të qonë, që kemi si e zemër, sa të buka i paska sytë. Që është një horoskopi e? Bërëcjapi. Krepi. Hikë, nona, s'ka gjë. Oke, edhe, unë e ta është në do lozi dhe të gjithë gjithë gjithë. S'ka gjë. S'ka gjë, që të bëjë unë roza që jam a krep. Oke, neve do lozim një lojë sot, edhe loja është... Ta themë si që e loja? Po. Ti si a krep nuk është do mërzite, dhe të marrës hak me mua dhe të medhësh nga shkallut pas taj. Oke, loja që e gjej vrimën. Ua që qata, ajdo në asim vëjt nga të punës. E pra mishtë të mija ku jemi tani të loja me publiku. Loja sot e spesifika është ndryshën nga gjitha herë të tjera. Filoj me faktin që për herë të parë në këtu i ullim të lojtarët tanë, kështu që është më mirë që jeni të ullur. Se cilin nga ju do mbuloj sytë me këto jastiqet e syve, dhe duhet të gjeni vrimën që do thotë mambaj, që këta krepo, mos e prisë, unë e di që ju jeni strategjik për të prishpun, edhe këtë prefsen edhe këtë lapsen duhet i prifni, dhe kush pref më parë në një minutash caktuar nga regjia, fiton dhe ka një surpriz nga Why Not që ju e dini tashmë shumë mirë. Okej? Është ideja së mbyllë, duhet të gjeni prefsen, jo ta kap një prefsen dorë tani. Edhe duhet i prifni, po këshu në kore kore, duhet të shohë se sa të mpreht, jeni për gjithë vrimën, edhe për të mpreht lapsin. Okej, vejni këto ju lutem? Pak suspans. 1, 2, 3, es! Okej! Jepi zemër, jepi! Jepi zemër, jepi! Kemi bëjtë jepi dhe ake! Klapi! Prif, prif, prif! Lëshoj, dorëzoj të gjitha. Letëshoj se sa mbajt që këtë të zemërime. Letëshofim se sa kemi preur. Oke, vajzaj ka preur aq mirë mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Këto të dyja nuk janë me lapsin të dalë. Kështu që ke 6. Dhe, nga krepi imi dashu kemi 1 të mpreur, 2 të mpreur dhe... Nuk e di, po nuk quaj do të asë një nga këto të tjera. E, pra mishtë të mi të dashur! Rëmë si ka që fitoj, bëjtë qapi! Qovni në kam. Zemër, ta një pysë për emri, nësi i ke emri? Marsi. Marsi dhe? Alket. Alket, i e gjej virgjë? Se me këtë punën e... Në kemi ti e di vete, që në cika kjo. Rënë cika që... Marsi, do shkosh të hoa.
I'm sorry, po që më jitoni ma krepat. Oke, Marsi, të artisti Loza e mërë të Oxhaku, do shkosh pa tjetër dhe do pish diçka, bëj qefin tanë, edhe shisha me ty me gjyra do bësh foto, do shkosh atje në emër të Why Not, do atë shkosh me mi keshat e tua, shko dhe Malke ti mësoj motor të mprefi, edhe ju pres prapë për lojën tjetër. Vazhdojnë! Vazhdojnë! Ajde, vazhdojnë, ajde! Po ti di me mpref? Tregomu, ti zdi me mprej, fa, jam so këtu. Po këtu ku e gjete herë? Ku e morete? Nishemi, është momenti talentit të ri këtu në Why Not. Dhe, talentit ri që kam përzjedhur për sot është një personaj ndryshën nga të tjere, sepse një në rrath parë nuk është shqiptar, dhe dyta e kemi ftuar vetë ne. Ne e pam këtë personaj në përrug duke luajtu me violinë dhe thamë, wow, sa i veçantë këtë djalë. Këtë djalë duhet të jetë pa tjetër në studion tonë. Që ta keni më të qartë se për kë po flasë, le të shohim një video. E pra mishtemi, kjo është talent të ri që do vi tani në studion tamë, direkte nga Guatemala, Abdul Medina! Come on! Thank you very much. It's a pleasure. Oh, do you like the name Why Not? A të pëlqen titulli Why Not? Yeah, well, I was coming. Kur po vija për në show, lots of. Gjeta shumë Why Not për të thënë. Yeah, so Why Not? Yeah. So, I have some information for you. Kam disa info për ty, Abdul, si për shembull, ti ke udhëtuar shumë deri tani. A lot in your life. A lot. No. Jo, ai sa dua. Por mund të them goxha. Kështu do të dëtosh edhe më shumë. So why did you stop here? Pse ndalove në Shqipëri? Unë nuk ndalova, po vazhdoj akoma. Kështu do rrish edhe pak kohë. Kam gati një muaj këtu. Oh my god. Keni një muaj këtu? O zë. So, let's talk about your talent. The way you play the... Le të flasim për talentin tënë. Nga mënyra se si luan me violin, dua të pyes, a ke qenë në shkollë për ta studiuar apo mësove vetë? I think in my case the talent is the fact to not surrender. Në rastin tim, talenti vjen nga që nuk u dorëzova, vetëm praktikova e praktikova pa mbarim. Practicing, I started very late in my life. Edhe pse e fillova vonë ta mësoj violinin, 15 vjeç. I started when I was 15. 15? Yeah. But why did you choose violin? Po pse zgjodhet violina? Did you see a movie, The Red Violin? Të ka shtyr filmi Violina e Kuqe e pasi e pen? I woke up and I started to listen to some violin in rock music. Më ka qelluar të dëgjoj violinën me rock music. Në atë kohë dëgjoja rap. But then I heard some rock. Më vonë dëgjova pak muzik tradicionale nga Irlanda. Dhe kështu rash në dashuri me instrumentin. And I fell in love with the instrument. So why not? Yeah. Është vërtet instrument i bukur. Edhe unë e dua violinin. How many countries have you been? Sa vende keni vizituar? Visiting how many? I don't know. A lot, but në hartën time plot shënime, kam vënë shumë pika. Kështu mund të them 190 qytete. And the count is 190 cities. No. 190 cities. Ka qenë në 190 qytete të ndryshme. Në fakt, kur njerëzit të shohin, mendojnë se shohin Jack Sparrow, Aquaman dhe Rastaman. Aquaman. Por ti në fakt u thua si jam ai? But you don't like none of them. No, I am. Can we see the photo? Regia, ju lutem, foto të personazheve me të cilin e ngatrojnë Abdulin. Okay. This is a character from the. Ky është një personazh filmi për shembull. Yeah. This is Aquaman from the movie. Po, është një film i titulluar Aquaman. Se kam parë. I haven't seen it either. Asun se kam parë. I thought it was from the movie Pirates. Nga trova me Piratet e Karajibeve. Kunda matata. Okay, here is the one. Okay. Ja, ky është legjenda Johnny Depp. Yeah. And please, why did you grab your hair like that? Dhe të lutem, pse i kem mbledhur flokët? Dëshiroj të shohim rastat e tua. Please. Please, okay, a mund t'i zgjithë e shilutëm? Thank you.
Që sa flok të gjata e ka Abduli. A lot of hair. I see some stones. Can you show me the stones? Po shoh disa gur dhe unaza. I see shoh edhe unazat. Where I saw the a white stone somewhere. Oh, right, yeah, here. Which is this one? Yeah. Yes. I used to have lots of stones, but kisha edhe më tepër gur. Lost. They get lost. Po më humbën. And I don't mind about it. The reason I have stones is because arsyeja pse i mbaj është se më pëlqejnë, jo se kam lidhje me to. Not a connection, but I just really want to be near this stone and Yeah, for example, this one I use this one for like i përdor për punë gurët kur më duan. I need to work something to Yeah, I can use this. Like a tool, you know. Kjo është një mënyrë shumë e mirë, një praktik shumë e mirë, të marrësh vegla të punës në përflok. Why not? Yeah, why not? Okay, Abdul, so, first of all, please, would you like to drink something? We have Bona Siciliana here. A do të provojmë pak pijen Bona Siciliana? And guess. Which one do you like? We have the mandarinata, ginger and beer. We have the arancia rosa, the red orange. Melograno, we say it's shag. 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 Yeah, it's like alcohol. No alcohol. No alcohol. Let's try this one. Yeah, why not? And which one am I gonna try? You try that. Oh, I'm gonna try this one. No, I tried this the last time. I'm gonna try this Melograno. Yes, open this for me too. Oh, thank you. Well, cheers. Gazuar. How do you say? Gazuar. Gazuar, okay. As you said, gazuar, and you've been for a month here. Okay, you can tie them. Okay, thua gazuar se ke një muaj në Shqipëri. Please. Tell me, can you tell me some words in a mund të thuash ndonjë fjalë të pisët? Qero. I don't know what this shiv is. I learned bad words by staying with people. Kam mësuar fjalët e pista duke qëndruar, duke pirë me njerëz. Fillova të dëgjoj këto fjalë. Jan fjalët më të zakonshme. Gjithë kohën vërdall. Grupe të ndryshme, kështu mendova, oh, këto që kanë fjalë të pista. Oh, po, është fjali e zakonshme. E themi aq herë siç themi faleminderit këtu në Shqipëri. Now my friend. Tani miku im, do të luash diçka për ne? Okay, so, le ta shohim performancën live tani nga Abduli, nga Guatemala. Abdul, the stage is for you. Okay, jemi në Why Not, edhe është momenti të bëjmë një lojë me të dy të ftuarit tanë. Pse jo? Pse jo? Tani, as I said, we're gonna play a game. It's a typical game here at Why Not Show. So each one of you has to grab one of these. Mm-hmm. I know these games. You know? Yeah. Well, most in the interviews, celebrities and artists here, they don't express themselves easily. Nuk shprehen kollaj njerëzit sot për sot. Kështu që ne kemi menduar me këto pallaska ti bëjmë të shprehen më kollaj. Okay. Okay? Ku? Ti zemra e kam bërë se kam bërë, e ke parë Why Not, një pjesë e Why Not, kështu që s'është problem. Okay. Faleminderit. Okay. Have you ever not been arrested? Keni qenë arrestuar ndonjëherë apo jo? No. Your smiley face tells a lot. Okay. Ke a ka arrestuar të bëj dikush një foto nudo me lejen tënde? Have you ever let somebody to take a naked picture of you? I'm sorry, ma. I'm dead, mami. A keni përfunduar me njerëz të panjohur në një vend të panjohur duke pirë? All the time.
A keni qenë në Nude Beach dhe keni notuar lakuriq? Nude? Yeah, once. Yeah, me too. Kësë ka bërë? Kam shumë. Për fat keq. Më ka qëlluar të bëj qiqi në natyrë, sepse banjo ishte largë. It happened to me to do the pee-pee in the nature because the toilet was far away. Okay. Se kam bërë kur në një vend publik, motor. Like peeing? No, like tunci tunci. Okay. A i keni veshur ndo një herë, tre ditë resht, të njëta çorape? Why you live traveling somehow? Yeah, sometimes you get a pair of socks and you use it 5 days and then you throw them. They don't use... ku shikoni vetën në pasqyra, ju pëlqen prapanica juaj? Okay, kaq. These are the questions. Okay. Abdul, thank you so much for being in Why Not. Thank you very much. Albana Zemra, faleminderit shumë që erdhe. Ky ishte Why Not me talentin e ri Abdul për Guatemala. Thank you so much for being here. Okay. Një super performance kishim këtu nga Abduli nga Guatemala, gjithashtu dhe nga vajza e cirkut Albana. Është momenti për të ftuarën speciale. Oh, sa gjëra të bukura kemi për të bërë ne sot. U me zipres të aftoj këtë të ftuar speciale, e cila kanë dhirë këngën e saj më të re, ti, që mua ju këngë më ka frëmzuar shumë për atë show që ne do bëjmë sot këtu në Why Not. Do ftoj tani, mi keshën ti me këngëtaren Engjina Sufi! Publik i mirë, ëh? Po, edhe mbi gjitha që shumicat i kemi vajza. Ne tre çuna kemi këtu dhe femrës. Të tre akrepa. Po Engji, tani unë i thash Elda Shabani, drejtoreshës imazhit tute Radio Televizion i Ora, që do kemë Engjin. Oh, është dobët, është mirë, është kështu, është elegante. Atëherë i thash duhet vishemi në gjë të ngushtë. Unë më motor u vesha me të ngushta. Po ti pse nuk më vesha me të ngushta? Unë vdes për gjëra të gjëra, unë duhet t'jem këshu të rehat. Bojish, yeah. Kësho, nacu. Ma t'i kam vesh taka, e kupton? Do me thënë është... Nuk maksimumi? Është maksimumi që unë mund t'kisha ardhë prap me atlete, kupton? Po thash... Ok, mi, është, ok. Po bëjnë i difference, kësho. Po. Tim t'i ndryshë se... E dhja që ti do ishe shumë seksi. Që thash, më zvil me atlete, ma marri mu roza. Ua, ko fare, të thash, edhe unë i qike bje mamas, të shimo për ca gjëra, ma nuk do dalim do të, të shimo. Gjithsesi, Engji, komplimentet e mia për këngën tënde më të fundit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është fantastike. Në fakt ishte pak kohë që nuk po dilje në sken. Edhe u riktheve me këtë këngë. Kisha një vit e gjysëm gati që nuk solla asnjë produkt të ri, muzikor. E bëra pushim. Pse e bëre pushim? Të frymëzohem më shumë. Të frymëzohesh? Kisha nevojë për frymëzim, për inspirim. Ti ke përqenë gjithmonë një artiste mirë fillë të paprekur nga masa dhe nga... si thonë e saj fjallës më i motër... Si thonë, komercialja. Ah, komercial. Dhe nga komercialja. Shiko, ti është komercial dhe të bësh këngë komerciale, nuk ka asë një problem, nuk ka asë gjithë keqe. Këngët komerciale përqenë dhe kapen shumë më shpet nga publiku se sa rrymat e tjera. Qështja është se qëfar komerci që bënë. Okay. Bota bënë komercial, po... Dinë se që bëjnë. Mund të aquajmë këtë këngën të ndër më të re? Ti, mund të aquajmë dhe thonë... është komerciale. është komerciale, është dance. Mendoj që është profesionale, po është komerciale. Do me thënë, unë doja që bashkë me producerin me Bukin, që është the best of the best, është shumë modern, he's so catchy. Menduam që të bëjmë diçka që të bëjë publikun të kërcej, dhe jo vetë moshën tonë,
Po edhe njerëz që kanë nostalgji për vitet e 10. Pse mos kërcejnë gjithë? Why not? E, mua më pëlqen shumë. Why not? Why not? Më pëlqen jashtë masë shumë kënga, stili, kërcimi, aty këtu do me thënë, aty. E ke mësu? Unë e kam mësuar, sepse ne do bëjmë një sfidë pastaj me kërcimin e këngës tënde ti. Ja me bindu që që gjithë do të përmendesh. Do e shikojmë se si e trajnuar. Sa për të futur në temë, për këdoj që ka unë për mundësin të ndjekë videoklipin më të fundit nga Engin Asufi, ju lutem, transmitojmë pak ta një videoklipin, këngën, ti, dhe këtemi prapë. Ndërkohë që po dëgjoni më këngën ti, u fillova të bëja disa lëvizje këtu dhe ndërkohë Engin, e shumë bukur, nice, I like it. Po pse jo? Engin, në përgjithësi të ftuarve që ne marrim këtu, gjithmonë i googlojmë, i Instagramojmë. Google-i nuk është se kishte shumë material për ty, sepse me sa duket je goxha e rezervuar. Për shembull, nuk prononcohesh, ai ket dashur, as ket dashur, ke rënë dashuri, as ke rënë dashuri, ça ha, ça urren, ça do, ça s'do, s'di më motor për ty. Ne di vetëm që ti s'do ëmbëlsira, se ke thënë dhe Terma Alpeçi. Jo, nuk i kam qejf ëmbëlsirat, jo. Po. Ne vetëm dashur në gjë apo aty të ëmbëlsira do e marr. Tushi. Po në dashur, ke kështu një gjë? Mirë, si ke që nga shpia, mirë, faleminderit. Mirë, mirë dhe mami, mirë, faleminderit. Po, po, do bjerë i shi nese, po s'ka problem, hi që robër në balkoni. Oke. Engji, të kapim disa fotot të tuat nga Instagrami. Me thënë, nëse do një të njihni karakterin e Engji Asufi, të futu një Instagrami në saj personal dhe shihni highlights. Më pëlqen më njëra se si ke kompozuar highlights. Tani, nëse do të njohësh karakterin tënd, duhet futesh tek Instagrami jote highlights-et e tua. Për shembull, My Cookie. Cookie është qenushi. Është qenushja ime. Qenushja, gota. Është gotë. Është një gotë e bukur. Ja ke vënë emri Cookie, biskota. Si biskot, se kur erdhi në shtëpi ishte shumë e vogël, kaq. Mu duk fiksi biskot. Aq e vogël, sa më duket se thyej. Edhe ja vura Cookie. Pyeta dhe në Instagram njerëz çfarë mendonin, edhe një nga shoqjet e mia tha Cookie, as like perfect. Ha, a me thonë t'i pyet një Instagram, mërë mëndim një Instagram për gjëra që do të bësh e emra, veshje, muzikë, orientosh? Po, ja, për shumë sot e bëra, vura dy kostume, dverdhë dhe t'bardhë. Njërzit zgjodhën t'bardhën, unë vesha dverdhën. I'm sorry. Oke. Oke. Peace, është highlights tjetër i oti që të regonë... Më shumë për natyren, për pjesin që... Natyren, shumë e lidhur me natyren. E kam shumë qef. Je me këtë teorin që po t'i është në natyrë shkakon energji negative, sepse toka ka për aftësit të akumuloj gjithë elektriciteti negativ. Mendoj që për te këti fakti që thë ti, është që gjdo zhurmë që ka natyra, gjdo melodi, gjdo sound, se edhe natyra ka melodi dhe sound, është brënda gjdo një riu. Shtu që mjafton që t'i është aty të qëndrojnë. Qëndrojnë. Ndërko, diçka tjetër shumë e veçantë të ty që mua më pëlqen është Animal Rescue, ke shkruar të këtu që ti shpëton kafshët. Këtu ke Duart Rokiti edhe nga unë. E vërteta është që përpiqem, nuk kam ndoshta mundësinë e dura apo mjetet e dura për të bërë më shumë. Me sa shohim edhe në fotot që ti ke postuar. Ka njerëz që bëjnë shumë më shumë, po është kaq kam mund unë të bëj edhe... Ose cili nga ne është mirë të... Më të bëjt i qëka të vogël për të bëjt një ndryshimë të madhë që pas. Ke një ndjesit mirë për këtë gjë? E ke ndjesin e mirë për këtë gjë? Në momentin që ndimoj kafsh, bëjt i qëka, qoftë edhe gjënë më të vogël, ndihem shumë mirë, edhe mos më të regumot, dhe se ndihem krenare me vetën, për faktin që ndihem dhe mshëri edhe dashuri për krijesa tjera. Bravo! Bravo, Angel! Problemi me i madhë është njerëzit me ndojnë që ne në tokë jemi vetëm ne njerëzit. No, no, jetojmë në ekosistem, se minë në kanë, jo në ekosistem. Po, fillimisht ka ai shumë planete dhe ai shumë krijesa, kështu që njerëzit nuk duhet me ndojnë absolutisht janë të privilegjuar. Jo, mbi gjithat krijesat të tjerë kanë qenë në këtë tokë për pare se të vinë të njëri, u flasin për dinozaurët, gjitarët, ne duhet të mësojmë që të bashketojmë edhe pse jo të ndihmojmë për atë që sa kemi mundësi. Bravo, vjen shumë mirë. Projektin tënë të radhës, mos më thuaj që do nxjerrësh mbas një viti e gjysmë. Jo, tani do punojmë. Tani po, madje unë jam në studio tani, po punoj për këngën tjetër, kështu që le të thotë sa më shpejt. Mund të na thuash çfarë zhanri do jetë? Jam i dy zhanreve, kështu që s'po ta zbuloj. Sa keq, come on. Diçka ekskluzive, po, why not? Që s'po thua, ke dashur, s'ke dashur, pak të na thuaj për muzikë, ke dashur? Okej,
Vazhdojmë me muzikën. Okej. Okay. Kënga. Atë mos bëjmë si interesante, ne gjithë dashurojmë, por nuk kemi pse shprehemi për gjëra që le të flasim për muzikë s'është më bukur. E tha. Okej. Okay. Nuk ka gjë. Më disë, unë po gjë shumë muzikë latine. Latine, kaliente. I love it. Po, më disë kësaj, pastaj kthehem te pjesa që tash kam shumë qejf të gjërat primitive, këto fiset e vjetra, kështu që mund bësh diçka kështu me këto efekte tip Timberland? Maybe. Aty më disë. Why not? E pra, më shumë është momenti për të dhënë pak publicitet këtu. Kemi Enxhin Asufi në studio. Qëndroni me ne. Kemi publicitet dhe kthehemi prapë se tani do fillojnë lojrat. Okej, okay, do bëjmë qejf. Okej. Okay. Të nderuara Zonjusha, mirë se erdhët në bord. Kjo është loja e 5 sekondave. Faleminderit shumë, jep janies. Po e fillojmë me mikeshën ton, me Enxhin. Listo tre gjëra që hanë mëngjes. Buk, dia, vez. Te kam mëngjes anglez. Roza Lati, tre gjëra që bën në krevat. A, vetëm atë bën, ha? Kuptoj. Okej. Po gjumë ku flet. Fle në një? Kushtaj që krevati është për të flet. A thë më e limon, ha, më duket. Okej, baby. Okej. Atëhere, të lutem, Enxhin, rendit tre gjëra që fillojnë me gërmën L. Lopa, Luani, Legend. E kisha për legend, jo njeri, legend. Legendi. Govat, flash, ndikur, i dini këto terma të kërë. Pa. Roza Lati, thua e tre mënyra se si ti mund të quash të dashuri. Babe, zemër, qelpsir. Better. O, qelpsir. Ku ishe ti qelpsir? Ok, princel. Shëndrone, intonacione. Qelpsir. Të lutëm, thua e tre sharje që ti i bën kër jemi nerva. Mund t'i vej me pip. Trap, ropt, mamin. Fajda. Nuk kam si gjyme mama, ti për nati. E, mamin, për që. Yes. Urdo zoti komandant. Roza Lati, të lutem, thuaj tre gjëra të ëmbla të fjalorit tënd. Tre gjëra të ëmbla të fjalorit tim? Po. O shpirt, o mjalt. O shpirt, o mjalt, po e treta ku ishte, kjo ishte? Kjo ishte. A, puthja, okej. Engji, tre metafora si do të quaj e ndryshe gjoksin e femrave? Qiqolle, I don't know, sorry. Nuk di si do të quaj e ndryshe. Po asë është metafor, ajo cicë është, nuk ndryshon. Metafor si me quaj e ndryshe. So, okay. I lost. Okay, sorry. I win. Roza Lati. Është një pyetje shumë e rëndësishme. Tre gjëra që ti i ruan fort. Që unë i ruaj fort, telefonin, sedrën, edhe kafshët e mia. Yes! Enxhi, ajo kuptohet se unë jam afër teje tani dhe ndjej që je këngëtare hot, por listo tre emra këngëtaresh shqiptare që mendon që janë hot. Dafina Zeqiri, Adelina Ismaili, Tona. Zogo ma i mirë, jo. Roza Lati, tre shprehje që i thua mikes tënde, kur t'kallon afer një djallë fantastik. Sa i mirë. Dhe da be. Do bo bo. Dhe da i vakim. Do t'a bëjt dhe ka pyetje. Enxhin, I'm sorry. Okay, sorry. Thuaj tre pjesë të trupit që lanë me qef kur bën dush. Bytën, kokën. Thuaj. Gjithë trupin, ma.
Sa shumë qef ku lash, e kuptoj, bësh pasër, pastrohesh, që pse do të më ndash të rreth. E kuptoj, edhe ju publiku nuk e di, e kuptuat vet. Shkapiteni ndyrë, get out. Jo, më ka ngelur, nuk e kuptoj. Hajde, hajde, shoku kapiteni. Roza Lati, thuaj tre qytete që ty të pijet kafja me shumë knajsi. Tre qytete? Po. Ha, okej, Saranda, Vlora, Tirana. Pashtë të thoje bubqa, po diçka. Tani, le ta njojmë... Vendetit e Tirana, jo na. Le ta njojmë pak Engjin. Thuaj tre gjëra që ti e zbras kuletën duke shpenzuar për to. Roba, kremra, edhe gjëra për shpinë, interior design. Really? Roza Lati, tre gjëra që bënë në banjo më shpesh. Flasë telefon, shkuaj statuse, knoj! Po qiqin, kur e bënë? Kusë që në banjo është për qiqin? Apo ti e bëjë qiqin natyrë? Ure, Abdulli! O, bo, bo... Po flasë në telefon, kur janë toalete, e vej aty të pasyra dhe jam duke pa fëtyrën të dhe duke fonë. Filma, video, po ama qiqin e bëjë. Se, nuk e le pa bëjë. Engji, rendit, ose më sakt, bëj tre ushtrime që ti bën më shpesh në palestër. Ti bëj tani? Po. Squat. Aha. Squat. Ece me gjira. Aha. Në më lesh, bëj shumë shpesh. Bëj, oke. Shumë gjerë. Po, gjithsesi jemi kurios për ushtrimin e tretë. Ushtrimi tretë? Po. A në më gjira këtu për kratë. Super. Bravo, e kuptoj, e rregulloj gjestin, se ishte ndryshe, po? Ishte po për normal, për skuat duhet ulem, se s'kam qatë bëjë. Roza Lati. Mos. Êshtë për ty. Tre emoji që ti bën kote fundit. Bëj. Që më bëj kote fundit. Fum, ha! E, syzet. A, syzet. Ja, the cool guy. Une, ta them për këvdesu. Pra ato emoji me sy t'larë që shumë. Oke. Oke. Kam një pyetje që është afruar. Engji, tre pozat e tuat preferume për para fotografit? Kështu. Aha. Jam shumë smiley face. Kam shumë mimika, se qesh edhe qesh shumë dhe kam rrugë. Po, kjo puna mimikave që qesh shumë është diçka për t'u vlerësuar. Roza Lati. Shpejtet e krevatit. Tre fjalë të famshme që fillojnë me gërmën P. P. Pjeshk. Pizza. Pull. Roza, be careful. Shpëtova, close enough. Po, edhe pyetja e fundit për Engjin. Tre dhurata që ti bën më tepër të dashurit. Letra, parfum, puthje. A do të thotë ke dashur? Kisha. Kisha, një. Kjo ishte një e famshme. Po letra, për çaj këtë fjallë? 5 sekundave. Që me shkruj. Oke, jam shumë onë. Ajde me të avolinë në Watch the Judge, se fillojmë tani në lojën tjetër. O, mos të qëta e të përshë. Ja, ku jemi këtu me Engjin Asumfin edhe jemi të loja e radhës. Loja e radhës ka të bëjmë e imaginatën. Quet loja e imaginatës. Që do të tëtë? Nuk e di që a keni fundë aty. Ajde zuar një. Cheers, baby. Ku i kemi këto të syve? A, shtu dhe? Oke, po fillon të bëhet e frikshme. Po bëhet e frikshme. Tani, ne duke marë parasysh, tipi Engji të shumë ekspresive, ka shumë i mika ftyre, thamë, pse jo, mos të bëjmë një loj që ajo të tregoj maksimumin e saj në këto aftësit. Budologun e saj. E thonë në mënyrë më populore, se zdi asë të azoja. Është momenti që duhet vim këtu. Gjagja, do si e lështë këto gjërat? Oke, nuk ndje mirë me këtë, se më kapi vapa që tani, këshu që, mënke, falim dhej. Sa bugur. Sa shpejt që vure, prit, a vidhe unë, okej, prit. O zot, do nga pëshin që pikët, do nga mëzgjitët sa gjeri. Oke, prit. Gjagja? Gjagja? Tja, ne unë këne. Kërë kemi vrimën, ne kam këtu vrimën. Oke. Se fëqesh një qelpësina, keni menjë veç për tërës. Ta ullë të se... Jemi, a shvo pjata! Oke, ku shë e fillon e para? Jemi në regu. Ku shë e fillon e para? Ku shë e fillon? E, shim! Ti e fillon e para? Oke! Ajde, fillon! What is that? What the fuck? Pomodoriri! Qa drejqin është kjo?
Pa mandarini. Sa e mirë. Roza, do pak? O, salat është kjo? Lakër, jo, pri, lakër, lakër! O, zot, okej. Okay. Okay, i keni lakë të domatët, më. Me që po hap? Se na mbytën pesticidet. Sorry. Ma të gjatë mund të amarësh. Okej. Okay. Êshtë tjetra, të një pëstoj? Po, po, prit, prit, prit. Po, më digjen sytë. Sa po nga një lakër? Okej. Okay. Faleminderit ua xhaxha si çe ke të shkruajtur tek prapanica jote para në sy. Do të ndja ka ushim pra. Do të jam tjetër ua xhaxha. E vure. Makarona ka fute. Spaghetti. I. Okej, oh, treçim, çfarë do jetë kjo? Okej, fuck, I hate it. Çeke. Është lodër. Qetso, motor. What is that? Bytë është tu? Është i gjë me bateri se i prek a byçën. Me bateri i prek e byçën. Yeah, be. Po, është i gjë me bateri. Ja ku i ka syt, ja ku ka hunçin dhe këtu ka byçën. Vaj? Nuk e di që është, që arloj qen, no, lepur, I don't know. Ua, kjo është një qen. Nëse është qen, unë do ta marrë këtu. Jo, jo, kjo është një kal. Jo, kjo është një dinozaur. Kal? Ah, është një qen! Ok, mu ta mbash, ti më majqeni. Unë dhe majkë të sëmë vdes për kuaj. Ua, të gjatë, bravo! Më shkon me kostumin e lovit. Nuk e këthej më mbrapsht, të ikë qau. Gati. Er! Paran sy! O, zot, në mërtati të bërës të shenë të andëm. Oh. Aty që në që ju shenë të ofë jo, të akë bërëtëria jo të bëvë dëshirë jo të sinë që jela shudën bide. Bukë, më të përdiqme, jep në ndëvezo dhe fajnë fajetona si kësë dhe ne, pa fali fajtorve ta. E prejke! Karota. Qa ishte? Karot. Karot? Osa, oh, mirë. Ha, ah, okej. Okay. Po këtë e kemi lërë? Më duket se këta të emisionit e din që unë hajë shumë edhe du në të regojnë se sa e babëzitur, ja. Don't worry, don't worry. Ah! U këta nuk e ajë! Ma e ma, është për qërën e kejtë shpirë. Këte jam tu shpirë, jam tu ozë zimre, me gojnë në një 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 jo, zaj, që më të vjera qepë. Asë më nuk e dua. Ta fusë në gjepë. Okej. Okay. Oh, bo, okej, okay, kjo është e frikshme, ndoshta mos është e fundit? Okej. Okay. Ah, okay. Nuk pas ka zgjë të frikshme, ne thjesht duhet ta mundësojmë se çka ka. Nuset. Okej. Okay. Okej, okay, ndërkohë un haj po. Erdhi, kisha një çep. Pam. A jemi? Gati. Gati. Kokonat? Qishtë ajo si lë kokodili? Kokonat! O kunat dhe? Kokonat, që kunat më qup. I ka ngellur sa tani të i dashuri të kunati dhe të vjera. Ti, qa ishtë ajo? Oke, oke, oke. Po! Sorry. Disgustive. Ja, mande, mande, jo, është plastikë. Po ti ke i qua të syve ti? Po, normal, po bëj galat me ty. Dhe pa e ka ratën time. Zemë është një gjë që ti e hanë, por është e pa bërë. Jo, jo, e që me nëndë. Është e është ushqim. Ua, kjo është tullum? Ua! Shtu? Do e të tërëm, ja po thash. Oke! U që kanë këmë më duke se ka qishin. Me gjithë këto të ngrëna që pa ato, më ndesë është fix momenti tani të djegi më kalorit, kalori po, se. Bëjmë qik palestër. Kemi ngrën shumë hamburger. Më duke se tani është fix momenti të bëjmë palestër. Nuk kemi ndojt i kusë cilë një pizë, një hamburger, një patate, fries. Po karota dhe të luma, do më thëmë. Jini lotë shumë. Ska problem, për këto që nasollot, ne tani do shkojmë direkte në palestër. Palestra! Instagrami nuk e di domethën. Ua, wow, po kjo mi. Kjo nuk nifes fare, s'ka çfarë.
babu, të marrë vesh. Bravissimo, fort, fort. Qare venti, amore? E, ja, ja, sa po, me, që të bëj? Kape, shpet, shpet, gira. Va, o, o, ku, ku, va. Si po palesë të pasyze. Pasyze ti. Dhe palesë të pasyze? Dhe, më patjetër. Daj, karamia, daj, patjetër. Si, direkte. Bravo, bravo. E më pëlqen, edhe pak për videoklipin e ri, më pëlqen, më pëlqen. Edhe pak për videoklipin e ri. Nuk të pagojmë edhe tatime, falca, more, falca. Më duket të duhet të bëjmë një foto. Është momentit, më falj, a mundemi të bëjmë një foto të lutem? Një selfie. Një selfie. Po si? Aha, aha. Se ne palestrën e kështu e bëjmë palestrën, neve nuk kemi mësuar ta bëjmë palestrën pa make-up. Fort, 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 fort! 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 Edhe Chuck Norris i pyeti për ju. E lysë, e pak e lysë, da? Sa e mirë që e bërë. Bëjmë palestrën pa lysët pa që e pikë falëtë. Halështë? Amore, vetëm një minutë bënë foto, nuk ku bënë një minutë. E, vasë bërtite, hajde. Me të qenë, bolë, bolë, bolë të shi. Ti. Dy gira, 1 milion e pompa. Profesor! 1 milion e, fort, fort! Ok, dhe postoj këtë foto, pa të të regojmë atë që. Qfar ben, qfar ben, ti, ti. Ma kome si pa, profesor! Ti duhet, amore, amore, tranquila, ti duhet e punohet. Profesor, nuk desha këtë veglë, nuk desha këtë veglë. Edhe vandami më pyti për këtë. Për mua? Jo, për këtë, qiko. Të veglë, e, pa. Si, a shu, po... Përsendalove, forza, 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 forza! Roza, edhe unë, po, ha! 1 milion pompa! 20! Po këshumë përgjësivje, shpeshte kjo palestra? Paka si ngrije, po! Qfar ben, qfar ben! Si e këtë su prapanica për të gjështipi! Non kozi! Ma kam 3 ore që pas qëtë prapanica për të gjështipi! E, si, kozi! Për të një këshu i bani të gjështipi të adesu! Shumë, shpirt, shumë! Po më qmendët, më qmendët, 1 milion popa, 1 milion popa, adesu 1 milion popa. Bravo, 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 shembul, shembul. Shikoni këtu të gjithë të merë një shembul, kozi. Opa! Ok, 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 ajte ndudis. Po për prapanica. Ta bëjmë të dy, ta guarda, guarda. No, no, amore, vjeni kozi. Ta bëjmë të dy, ta bëjmë të dy. Ta bëjmë të dy. Ta bëjmë të dy. 1 milion popa. 1 milion popa! Ajo që ka dy. 1 milion popa! Per videoclip, edhe pak, edhe pak, edhe per videoclipin e per, edhe pak. Bravo, bravo, më pëlqen, më pëlqen. Jam fantastike. Edhe telefonit të bje. Gjitha ato të lumba që kemi ngrënë, ose ishte dhe një emision Why Not, shpar? Gjitha ato të lumba të karotat që kemi ngrënë, po i djekim këtu. Të lumi do të djekis këtu, nere, edhe ti për prezentimin e ke këtu. Kam pun tjetër amore, sigur, siguro. Siguro? E gjemi të dyja këtu. Si, per videoklip, per videoklip të keni kam... Per videoklip që thonë, ne? Merti këto se mua më shkon kjo roza zemë. Oke. Bravo. Hajde të dyja. Prit. Mu ta mishëm duket. Do pagosh taksa. Mu ta mishëm, mos i mishë syzet. Do pagosh taksa. Janë të polarizuar, a i shef më mirë. Ha, një. 1 milion, ti, 1 milion! E, po këtë tipë këtu? Bravo, amore, më pëlqen, më pëlqen. Ishte gafoja, në rëzkapje. Më pëlqen, e më forte, kozi. Unë e qaj. Më forte, kozi. No, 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 no. No, kara, no. Mamma mia, mamma mia. Unë e mërështë, rëzdi. Tesoro. Profesor, rëzdi e bëju. Perke unë zena, unë, qëtëso, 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 amore, qëtëso, qëtëso. Easy, bravo. Shikoje, sembul të gjithë. Mullon, gjithë të vogën. Kjo që të bënd, kjo? Të bënd tru. Qfar për ben? Për bëj palestër! E shiko, nuk për një shiko, duhet të bëj palestër, po jo niveli jo të palestër, se nuk duhet të rejtë gjithë me kapi. Po ne nga këtu do ikim popim. Tranquil, amore, ti jemi për videoklip. E, be, u bëra bodybuilding. E, pak, këtu për videoklip. Prap, kështu? Këtu për videoklip. Mirë, se ne duhet të bëj palestër, po jo që të apishtë me kapi, se këtu dalim nga këtu. Rita, amore. Djerë, slaj. Përse daluar, 1 milion, prap, 1 milion.
për të nxesh, amore. Karo. Po shka gjithë të keramikën. Mos ndaloni, ja. Merë një shembull. Merë një shembull. Ka 3 ore që nuk ndalon. Oh. E, po prit. Edhe vantam një më priti për ty. Ska vën me kapa i. Mamma mia, ke bella, raga. Bravo, bravo. E ti, vla, që a i s'ka bërë make-up. Unë jam bërë make-upin të hënën, edhe do të arruaj 5 ditë se do e pagu e prakë. Dhe palestra make-up. Edhe në nga këtu do e tikim do pim koktejl pastaj, kështu që të lutëm, jo të nga bësh palestra, mund të bësh palestra sa të më frysh pak vithet, dhe jo të djerë si... Po nuk e nevoja, more, për se ti nuk e në videoklip, ti në prezentim, ti do është kozi. E te i ka bërë në këtej zemë. Jo, vithet i bëjmë vetëm një muj para verës, vetëm për bikini. Nuk bëjmë vithet të një. E nuk ka ardhur vera, karo mio. Po kemi videoklipin, po ti duhet të jesh këtu. Prapë shunë. E, mos... Si, este skena ndarje të videoklipi që bëtë kozi. Shekte, shekte, sorry. Përse dalove! Përse dalove! E, pritjer, o qëni së të tëra kjo, qëni? O qëni së tëra kjo, me një qikë të së tëra kjo, i ka një. I ka një. Po, tëra kjo të lukë. E shikon vetë aji, ti vazhdo këtu, vazhdo kozi. Me një qikë të tëra. Atje! Ciao, karo profesore! Profesor, qiko. A, kështu të kejo. Mamma mia. Po, mua si nuk ma varë. Po, u pëse mua nuk më shiko, mua qa nuk përqeju. Po, se kemi një dokti. Kemi... Oke, profesor, dhe gjo. Ndërkohë që ti na tregon edhe ushtrimet... Fort! Dhe ushtrimet që kemi për të bërë, kemi edhe ne për të treguar ty ushtrimet tona. Ne ushtrimet tona i kemi me muzikë, se ne gocët nuk bëjmë palestër pa muzikë, profesor. Sidomos ka dalë një këngë e fundit e një Engjina Sufi. E ka me një, është njona, është e lezeqme. Ka që studentja ime. Ka që studentja jote. Gec, nuk shtyet. Gec ajo Engjina. E ka bërë një këngë një bashkëpunim e një DJ Buki. Edhe është shumë këngë e bukur, është fix këngë për palestër. A i shkët është e mirë pa ajo. E. Ardo! 1 milion! 2 milion! Atere! 3 milion bi! Profesor, ndërkohë që ne hapim i qik vënd këtu, a mundemi të të tregojmë ty se si e bëjmë ne palestrën me këngën ti, të Engjina Sufit dhe të Bukit? Ti. Aha! Ti quhet kënga. Unë. Ti quhet kënga. Me pëlqenë. Oke! 3 milion! 3. A fërë të ndjej, me sës të gjej, por unë e di që për me jetë kam. Nuk mund të fshe, ku nga lartë i më shë. Vetëm me ty dua t'jem në këtë natë. Pra me e kalon ti, të shirë në shton ti. Trupin më me, edhe frymë më ndal. Me si më kërkon ti, në heshtë e më pëton ti. Të jemi bashkë, do që të gështë trupi ti. Jo të shirë në përdeje, si në ndër më merë. Afër të ndjej, por më sy nuk të gjej. Vetëm me ty në këtë në dua t'jem. Pra ne e kalon ti, të shirë në shton ti. Trupin më merë, e dhe të më në ndaj. Me sy më kërkon ti, në heshtë e rëfton ti. Të jemi bashk, do që të gjithë. E, sa mi e këdove këtë live i mëzë. E qava, live të thekun. Njesër presë në palesër. Bëllim e misionin! Bëllim e misionin! Falim deri shumë që ndoj që why not. Kaloshin sa më mirë. Shivemi të djelën tjetër, mos haronim. Dhe gjoni këtë gëtim. Engjina Sufi dhe DJ Buki. Dhe bash të djelën tjetër, e 19. Në radio televizionin ora. Djeva, falimderi, falimderi, falimderi.